vetë spektri politik në Kosovë ka treguar apo ka reflektuar që akoma nuk jemi të përgatitur për ta ndërtuar demokracinë, sepse demokracia në brendësinë e saj e ngërthen konsenzusin politik, sepse pa konsenzus politik nuk mund të ketë demokracitë me fill, dhe kjo na vën në dilema se pas 28 dhjetorit a është e mjaftueshme që ta kemi një fitues, apo duhet gjenden alternativa të tjera, të cilat nuk do ta lëjnë vendin në situatën që në gjendet aktuale, pa qeveri të rregullt, tash edhe pa parlament, dhe gjitha këto kanë sjell pasoja në organizimin e institucioneve shtetërore në për të gjitha nivelet e saj, dhe se çfarë pritet në pyetjen